Gjithmonë kjo. Ashtu, a? Kjo që nuk duket se u pëlqejnë kështu këto ovalet që gatuajnë. Bianca ka klas, piano, Tchaikovsky. Ju keni Instagram? Kemi një për të tëra. Anja Dervishi. Me Snap, me Tinder. Anja Dervishi 7 e ka, e ka Anja Dervishi 7. Kemi disa. Që dërgojnë mesazhe. Kemi dhe, kemi edhe një gocë të Francës. Kemi një website të pakistanezin e çunat e Spanjës, ne e kemi po prapë të Suedisë. Ne çunat e Londrës po prapë ne e kemi. Landa ti e shikon Big Brother? Për ditë Vetëm atë punë bën. Ke ndonjë të preferuar? Është damllosur para televizorit. Jozi është, Jozi është, ah! I'm sure. E ka tigresha. Ne për Jozin e shoh. Është është kali pa zbutur. Banale, banale. Jozi do zhuani shtëpisë ty? Banale. Apo është kot, ka dalë zëra kot. Banale, banale. Nuk ka faj ai se i vin. Më pëlqen shumë se si stërvitet. Tre herë në ditë. Prandaj stërvitet. I them vetes time, mo ky djalë për çka ka ardhur këtu? Tajlanda? Vetëm stërvitet? Po. Bëj një herë bam, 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 bam. Jo, po ai përgatitet. Landa, mund të shtojë një detaj, më pëlqen kur bën. Nëse do ta takonit Jozin personalisht, çfarë do t'i thoni? Është shumë, është shumë e shëndet, o shok i thot. O ti shok. O shoku, o shoku. Duhet me nda gjonat i thot. Kjo i solli çrregullim e Lukrecies dhe nuk gjen femra tashmë. Aty domethënë nuk di çfarë. Pas edhe Lukrecia. Po nëse do të takosh Jozin ti, çfarë do t'i thuash dhe si mendon çfarë do të thotë Jozi ty? Unë do t'i them o shok, do t'i them. O shoku. A ke nevojë për shoqërues? Ndaje menin, 2, 3 apo 4. Kjo është e gjitha. Po Laertin e ke parë, të pëlqen? Laerti mos fol për Laertin. Pse? Laerti është xhentil, na pëlqen. Është xhentil. Nga xhentilesa e tij Ne i dërgojmë mesazhe. Kemi filluar bëhemi të ndyra ne. Ne. Pse të ndyra? Nuk e ngjani ju. Shoqja ime, shoqja ime, shoqja ime u nda nga burri. Ne pret jashtë akoma aty te dera Big. Aty, ë? Bashkë me burrin. Po pse i thot ai, është ai gjesti i thot Laert Trëndafili, jo Bilbili. Dëgjo, ne të gjithë tashmë presim vetëm bilbilin e tij. Kjo është e Po se vërtetë. kush do i bie bilbilin? Pasi trëndafilin e pam. Edhe brenda. Tani të shohësh vetëm bilbilin. Tani presim Po vetëm për bilbilin. Bonën, ke ndonjë Bona është